është një nga ekipet historik dhe në stol ka një personalitet. Tirana u shpall kampion e Shqipërisë në voleybol për meshkuj. Në ndërtimin e trajnerit Arben Sako, i cili pas suksesit në vend, synon të fitojë edhe në Kupat e Evropës. Sako që ka dalë 6 herë kampion si lojtar dhe si trajner, fillimisht flet për marrjen e titullit përballë Partizanit në intervistën për ABC-n. Që të dalësh kampion sot në Shqipëri duhet të kalosh nëpërmjet Tiranës. Dhe Tirana këtë kampionat kishte përgjegjësira shumë të mëdha sepse vinte nga një kampionat i fituar, ta mbash titullin kampion është shumë e vështirë sesa ta fitosh. Kishim vështirësi tona sepse gjithë Beharin ishte gjysma e skuadrës në ekipin kombëtar. Dhe si rjedhoi këto periudhat përgatitore u bën pak të cunguara. Sakrifikuam shumë, u stërvitëm edhe si rjedhoi bëm dhe këtë performancë që fitimi i titullit kampion, fitimin e Kupës Shqipërisë dhe fitimin e Kupës Federatës. Sako nuk mjaftohet me suksesin në Shqipëri dhe kthen vëmendjen nga Europa. Tirana, po jo vetëm Tirana, po disa skuadra shqiptare kanë element shumë të mirë dhe premtojnë shumë për të bërë një performancë shumë të mirë në Evropë, sepse unë e them me bindje plot nuk është më koha që hajde se po shkojmë dhe po bëjmë një figurë shumë të mirë. Jo, ne shkojmë dhe ballafaqohemi, shkojmë dhe për të fituar, pse jo edhe për të kualifikuar. Gjithsesi voleybolli shqiptar ka një minus të madh në krahasim me kontinentin. Qofse një skuadër evropiane stërvitet 5-6 orë në ditë, ne stërvitemi 2 orë, 2 orë e gjysmë. Që këtu fillon diferenca. Edhe unë gjej rastin që me anë saj interviste të bëj një thirrje njerëzve që e kanë dorë këtë punë, që të shpejtojnë ligjin e sponsorizimit, sepse ai do të jetë jo vetëm shpëtim për sportin, por do të na krijojë kushtet që të stërvitemi edhe 2 herë në ditë. Pasi këta djem që ju shikoni që stërviten sot, punojnë dikush ekonomist, dikush mësues fizikulture, dikush punon në një bank, sepse e tillë është jeta.